Një aksident rrugor para ditën e sotme ka bërë që një automjet tip Benz të përfundojë në brondësitë të një lokali në lagjën numër 11 të qytetit. Ky është rezultati i devijimit dhe përplasjes me një automjet tjetër për drejtuesin e Benzit që përfundoi në brondësitë të biznesit duke tërhequr edhe vëmendjen e kalimtarëve. Një aksident me dëme të shumta materiale, por për fat të mirë pa lëndime në njerëz. Thank you.